Duket se maturantët e gjimnazit 25 maj janë akoma në atmosferën e festës së tyre, prandaj vazhduan me festimin sërish mbrëmë në Night Club Eclipse. Por t'i argëtuar me muzikë ishte DJ Adi. Në këtë mbrëmje të këndshme, ata u argëtuan në ritmet e bukura të muzikës, si dhe me shoqërimin e njëri tjetrit të kësaj shoqërie të pastër dhe të vërtet të krijuar gjatë 4 viteve të gjimnazit. Argëtimi zgjati deri në orët e para të mëngjesit dhe ne me kamerën ton ishim prezent në festën e tyre nga e cila përcjellim disa sekuenca. Thank you.
takimi.